Försöker till alla ni här. Sitt på skiftet om pak spela ora hart på duo att jag för mest det tyrave tjusti med men duo i mönyr logike dhe të zgjidh mi qarqe që ju tash në orën e kalume se duhet mi zgjidh qarqet elektrike dhe me mendu logikisht dhe me kry një pun që ta angazhon edhe trunin edhe të shtime mendue me logik dhe me një mendim kritik për të gjithë ndonjë vlerë që neve në nevojitet qoftë tension, rrym, rezistenta për tjera. Prandaj june në vazhdim do ta bëj edhe një detyrë me këto përmasa që kërkohen dhe thot marsit ose harxhusit rezistencat e të cilëve janë R1 barazime 30 ohm rezistenca reaktive induktive x L1 barabart me 70 ohm kini kujdes edhe një rezistenca aktive ka ata shto R2 e barabart me 70 ohm dhe x3 barazime 40 ohm edhe njerë të logarismi R1 që është i dhënë me 35 ohm qenka i dhënë xL1 që 70 ohm x2 që 40 ohm dhe 30 ohm, pardon x 30 ohm dhe x3 që është i dhënë me vlerën 40 ohm. Kjo mos të kemi problem më sandej në detyra. Kjo është x3 rezistenca kapacitive reaktive. Në të cilat këto RLC në më thonë janë të lidhura në seri janë të lidhura në seri po këtu i kemi dy rezistenza të më thonë praktikisht ashtë këtu i kemi edhe një rezistenz si soj i pra R1 dhe R2 R1 që 35 R2 që 30 dhe nga detyra kërkohet që nëse në skajet e këti rezistori është vendosër një tension me vlerë efektive prej 200 voltësh dhe frekvencë F50 Hz dhe 50 Hz me metodën komplekse të logaritet fuqia e dukshme S fuqia aktive P dhe fuqia reaktive Q si dhe faktori i fuqis që është shumë e rëndësi të motorët asinkron faktori i fuqis që logaritet si kosinus i fijës nëse e shqyqonë një tabel të motorëve asinkron gjithë kondë shkron faktori i fuqis që ki faktori i fuqis duhet me qenë me vlera maj vogël se një që është të shenoj të ashtu kosinospia prej njëshit deri në 0 në më thonë sa ma shumë të afrohet njëshit a që është kualiteti i motorit dhe shkalla e shfrytëzimit të motorit është ma e mirë në më thonë sa ma shumë ideale është një po sa ma shumë të afrohet njëshit është ma mirë dhe ai motor punon me shfrytëzim ma të mirë të punës e vetë. Fuqia dukshme komplekse, si që dini logaritet si S e barabart me U, herë I e konjuguar komplekse, I komplekse. T
tensionin u e kemi 200 volt, neve në mungon të gjejmë rrymën. Rryma në formë komplekse është e barabartë me U thyje për Z komplekse. Z komplekse, kur e dim se impedansa komplekse Z është e barabartë me R plus J X, dhe kjo është e barabartë me R plus J X C minus X L. Kjo është e barabartë me, e ta shkini kujdes, të rëjën e kemi R1 plus R2. Kemi dy rezistenca aktive, plus J, X, C-jen e kemi 40. Minus 70, a? Nëse zgaboj 40, jo, 70 minus 40. Kjo është e barabart me 35, edhe 30 bëjnë 65. Plus J, 30. Kjo krejt në njësin ohm. Pra gjetëm impedansën komplekse, është e barabart me 65 plus J, 30 në njësin ohm. Neve përna duhet është të gjejmë rrymën I. Rryma I është simbol definicionit e barabart me U thuje për Z komplekse. Kjo është e barabart me 220, apo 200 dhe kishim, 200, thuje për impedansa komplekse është 65 plus J 30. Kjo ka një formë pak të komplikuar, po na dumi me u largue nga vlera imaginare këtu. Si largomi nga vlera imaginare, largomi duke e shumëzuar edhe emrusin edhe numrusin me vlerën komplekse të konjuguar të saj. 65. Vlera komplekse e konjuguar e emrusit është 65 minus J 30. Pra dhe të njëjtën e shumëzojmë edhe nalt, minus J 30, që vlera e thysës mos të ndryshoj. Ju kom su se që kjo, edhe që kjo, direkt shumëzohen në 4 orë, kjo bëhet plus 30 në 4 orë, kurse këtu kemi më shumëzu 200 herë 65 minus J 200 herë 200 herë 30, nëse zgaboj, ja? Dhe kjo është e barabart me, kur ti logaritmi këto kejt, del 2 presje 79 minus J një presje 28, një presje 28, këtë njësia në amper. Pra e gjetëm tensionin, respektivisht intensitetin e rrymës, ta që kemi shumë let, vetëm se bëjmë zavendësimet për kace, pasi që e gjetëm vlerën komplekse të rrymës, që ishte e barabart me 2 presje 79 minus J 1 presje 28 amper, neve në duhet me gjetëm vlerën efektive të saj. Vlera efektive e kësaj rryme logaritet kur e marmi pjesën reale të kësaj në 4 orë, plus vlerën imaginare të kësaj në 4 orë. Dhe me thonë, I reale në 4 orë, plus
i imaginare në katër orë. Kjo është barabart me, do shta kumë ka bu, po kështu që logaritet. Do të thotë, 2 presje 79 në 4 orë plus 1 presje 28 në 4 orë, këto du mi ngrit në 4 orë, mi më lev, pastaj mi nxerr nga rranja 4 ore, nuk po hy në detale, kjo në jep dikon rranja 4 ore të 9 presje 41, kjo është për aparësisht e barabart me 3 presje 0,7 amper të vlerës efektive të intensitetit të rrymës. Pra ndaj, fuqia e dukshme është U here I. Dhe kjo është e barabart me 220 here 2 presje 79. E ta është të indron shenja minus plus bohët J here 1 presje 28 krejt në 4 orë, jo në 4 orë nuk ka nevoj, e barabart me 6 presje 13 plus J 613, se 220 ku shumëzohet me 2 jep vlerë të madhe. 613 presje 8 plus J shka shumëzon 281 presje 6 njësia volt amper. Fuqia aktive shënohet me P dhe është e barabart me U here I. Kjo është e barabart me 200 here 3 presje 0,7. Kjo është e barabart me 613 presje 8 watt. Dhe e treta është fuqia e reaktive që jipet me një shprehje x here i në 4 orë, ku x është vlera e rezistencave reaktive, 70 minus 40 bojnë 30, herë 3 presje 0,7 në 4 orë, që kur të shumëzot, kjo na jep dikond 675 njësin nështë ta pak unë gabun, da një moment nuk ne jep gjaq, a? 90 në jep 3 erë 90 bëjnë 270, a? Po 282 presje 7 var. Njësia për fuqin reaktive, pra është vari. Dhe fuqia e dukshme, S edhe njëherë është barabart me rranjën 4 ore të fuqis aktive në 4 orë plus fuqis reaktive në 4 orë. Zarencojmë vlerët që na i kemi gjetë, 613 presje 8, po e pos nuk lapa, edhe pse s'ka nevoj, 282 presje 7 krejt në 4 orë. Fuqia e dukshme është e barabart me masi t'i nxjerrim prej ti bojmë t'i ngrisim në 4 orë dhe t'i nxjerrim prej rranjës 4 ore, na jep dikon 675 njësia volt amper. Këto njëkosisht mund të bëjmë edhe kështu, U here I, që është e barabart me 200, here 3 presje 0,7, që na jep prap vlerën e njëjtë, 675 volt amper. Dhe në fund faktori i fuqis që shenohet me kosinus fi, që dhe thasë është me rëndësi shumë të motorët asinkron dhe paraqet raportin e rezistencës aktive dhe të asaj
reaktive, që në këtë rastin tonë është 65, kurse kjo është vlera 65 vërtet të impedancës së përgjithshme, a impedancë e përgjithshme përfshin edhe vlerën reale edhe ato. Do të thotë reale në 4 orë plus x në 4 orë, masi të zavendësojmë 65 thyer për 65 në 4 orë plus 30 nëse zgaboj në 4 orë, kosinus pia në del neve dikon për afërsisht e barabart me 0 presje 90, që i afrohet, si që thash pares, vlerës 1 kosinus pi 0, dhe më thoni afrohet një që është 0 presje 90, që koeficienti i shfrytëzimit të saj është mjaft i mirë. Unë shpresoj se keni mbetë të kënaqër me këto ligjëratët e mija, ndoshta pak i kom lollën, por qëllimi ka qenë që ju të jeni sa më aktiv në këtë pushim, miru pafshim në shkollë.